Mirë mlama dhe mirë se jartë edhe në këtë javë në Kosovë Show, ata që kanë agjeru sot ditën e Ramazanit, iftarin i ju pasbo mirë dhe inshallah Zoti ja ka pranuar agjerimin, e në emër të stafit tonë dhe shikuesve tonë dhe krejt këtyre që jemi sonte këtu, mirë mlama, Thima Construction është kompania më e madhe në Kosovë që ndërton në tërë Republikën e Kosovës, por e ka një epiqendër në Prishtinë dhe në Kush Kosovë, si dhe prijardin nga Sovareka e ka ndërtuar atje në qytet, ka vazhdu në tërë Kosovën, Prizaj, Prishtin, Lipjan, Fush Kosovë dhe gjithandej Kosovës, është emri me mal indertime të larta në Republikën e Kosovës. Pijen të nëzyrtare tashë shumë vite, Golden Eagle, që na jep energji zdo javë, na jep energji për punë dhe për motiv, pijen të pa shëqer, relax, 100%, pije naturale, normalisht e prodhuar po ashtu nga Golden Eagle dhe Frutex në Sovarekën tonë të dashur. Shkojmë në Artan tek lagjet tashme të njohura. Në Artan e kemi ati Allegro 1 dhe 2, janë dy lagje të njohura tash në Kosovë, sepse janë lagjet e njohura VIP. Ata që dojmë jetu në katërstin mund të jetojnë në lagjen Allegro 1 dhe 2. Shtëpit gati janë të shitura, lagje hapët në qëshorë, maksimalisht në fillim të korriku të vitit 2022, pra në verën që po vjen. Kthehemi në Prishtinë tek Arditi Group, ata që dojmë i bo një jetë të zhurmshme për të mirë në Prishtinë, në rrokaqeri me të lartë në Kosovë, Arditi Group ja u plëson këtë endër, pra ata që dojmë i jetu në krye qytet, në lagje me të njohur të Prishtinë, Dardania, e keni adresë Arditi Group. Shkojmë te gjigandi i madh, Arjoni Kompani, që ka ndërtu tërë Prishtinën, tërë Mitrovicën dhe tërë Vushtrinë. Tash po ndërton një lagje të re në Prishtinë, të quajtur Prishtina Re, ata që dojmë jetu në një ambient komod. Arjoni Kompani jo plëtson këtë dëshirë me një standard të lartë të ndërtimit, me një kosto të pranueshme për ne shqiptarët e Republikës së Kosovës. Kthehemi tek mysafirja e parë personte që është shumë specifike, e kam pas në studio para një muaj, por më ka ikë diçka. Pas një hulumtimi të shpejtë që kena bërë, kemi kapni diçka që sonte së bashku kemi trajtu. Valmira, mirë se na ke ardhur edhe një herë, pas një muaj. Më vjen mirë që sonte prapë je këtu dhe po dukesh shumë bukur, shumë e freskët. Ulu, pije ne këtu relaksin. Valmira, për dyshe kemi thonë që është doktor i parë në Kosovë i shkencave të drejtësisë, e doktoruar në Universitetin Shtetëror të Tetovës, nëse nuk gaboj, në Tetovë në drejtësi, një vajzë plot energji, një vajzë plot jetë, por patkeqësisht kemi thonë edhe më herët që Valmirës i mungon shikimi me sy, por kjo sheh me anë zemrës dhe me anë të gjithçkaje që këto e përsjell. Valmira, na kemi bërë një holumtim të shpejt për ty dhe kemi pa që djali juaj 8 muajsh nëse nuk gaboj unë. 19 muajsh, edhe ai është duke u trajtuar për të pamë, domethënë ka problem edhe ai me shikimin, ti ke trokitur në për shumë dyr të institucioneve të Republikës së Kosovës, por fatkeqësisht deri tash nëse nuk gabojmë, hala nuk ke gjetë diçka që juve t'ju përkra dhe t'ju ndihmoj. Tregona si është gjendja jote, e djalit dhe pastaj shkojmë avash-avash duke bisedu së bashku. Realisht nuk kam dashtë, jo për nëjë qëllim caktum, por t'u kam marrë për një qështje për të trajtu herën e kalume, vërtet kam kërku për institucioneve që të mjapin mundësi, punësom dhe shumë qështje apo problematikat mijat personale t'i zgjidhi më anë të asaj së që unë e meritoj, duke punu, duke fitu dhe si çdo qytetar tjetër edhe unë t'i realizoj të thotë problemet apo si kur çdo person tjetër që ballafaqohet me problemet ndryshme në jetë edhe unë. Fatkeqësisht, do më thonë edhe djali pas lindjes është diagnostifikuar me smundjen e syve, i cili ka lindë totali verbër edhe ka qenë vërtet të dhimshme. Pas 2 dite pas jam liru prej spitalit që kam lindë, kemi shku në kontrolën rutinë edhe vetëm pediatra ka thirë që duhet me kuptu si prinë se Valniu, djali, vunë prej një smundje. Nëse më lirën, vetëm ta marë një gotë, se e ka mongu këtu në studio, dhe ka mongu një gotë dhe regjia nëse ka mundësi të ma sjellë një gotë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Valmira, më falë për këtë ndërprerje. Të regom, do më thonë, djali ka lindur me një smundje i cili i mungon shikimi.
E kemi trajtu? E kemi trajtu, fillimisht kemi fillu me trajtim në Kosovë, do thot në përmjekte ndryshëm, cilët kanë thënë jo pas 3 muje, jo pas disa muje, duhet filloj operimi, intervenimi, sepse shumë i vogël. Pastaj, do më thonë, kur është bo 2 muj, fatmirë si që na vetëm si familje mi provu me mjekësive, po thuj se në shtakrit botën, edhe kam trokit në një spital bioritine që është Turqi, atë prej aty në kom marrë informacione kështë është mjeku ma i mirë për smundin e djalit. Ata më kanë drejtu të një mjekë cila ishte specialiste pediatri që kështë studiu në Washington. Edhe ata në kanë lënë hapsirë një muj. Pas një muj e pasi që kemi shku, djali me 13 gusht, kemi shku me 14, kam busht 3 muj, mjekë e ka thonë që urgent duhet të hynë operacion. Kër kemi shti në operacion, me 13 gusht në kom kuptu që djali është total i verbër, nuk shë kurgjo. Kam mendu që ka pak ka shikim, ama në ato momente... Qka kanë thonë mjekët? A ka mundësi që shikimi djali të juj me u kësy? Ka mundësi dhe më thonë? Ka mundësi edhe kështu e rëfynë gjarjen që pasi që kemi intervenu me 16 gusht, dhe më thonë orë të hershme të mëngjesit, ora 4 pas dite për herë parë djali ka pas kontakt me dritën. Edhe ka dhënë reakcion, të thotë. Ka shiku? Ka shiku, po. Edhe pse nuk ka shiku që aqë mirë, a e normal është saj, ka qenë fëmijë dhe pa mërë gjvillot gradualisht, mas ne kemi vazhdu me trajtimet, pas hershme, një pas njëshme që kanë vazhdu në Turqi, mas ne ka fillu, dhe thotë, nuk ju kanë zhvillu sëtë arsa duhet, edhe ka problemi në paracitjes të tensionit, që shdo moment, momentin në paracitjes të tensionit, mund me humbë dhe organi së unit komplet. Për këtë, do më thonë, vazhdim për tjemi në mjekime, jemi në intervenime të herë pas hershme që kryen për djarin, edhe pse është duke shku me sukses, po një mungese vogël e një trajtimit, do më thonë, a i mund të përfundoj me fatalitet humbjës organeve sëni. Do më thonë, qovë se nuk e trajtoni, ka mundësi me humbë komplet sëni? Komplet organi sëni, do më thonë, humbët. Në cilën fazë jeni tash, valmi nga të regoma, gjendjen tash të juin, ju keni bo një kërkim, me sa ka në pona, keni bo dhe kërkim publik për mjëndi mundi kush? Po, me 8 djetorë, do më thonë, vitit kalum, përshka këse dihen, mundësi që sa janë, herë në kalumë ka qenë 8.000, 10.000, edhe kom kërku në Facebook, fatmirësisht që nuk kam qenë që është person që nuk jam konë i njohur, edhe kanë reagu me njerë shumica njerëzve, që me thonë vërtit mërëna, 2 avë kanë qenë shumë, që janë letë shumë për djalin, edhe me 21 djetorë me njerëve të më kemi startu, kemi shku në Turqi. E tash, me ndërësën tash në cilën fazë jetë ti dhe djalin, dhe qëfar gjendje financiale keni? Gjendja realisht është shumë e rikështë. Ti e pa punë, doktor shkendëse në Kosovë i pa punë. Pa stre, pa gjithë shka. Edhe vetëm me një pension verbris që jetoj, ma ato ami abli qumshtin, apo pampirësat, apo e ki parasysh një grip, një smundje normale që të në dhëtërë një kontrol nuk e mbulon, pasaj edhe ilaqe, se qdo fëmi pa ilaqe normale nuk rritet, kurse valni u djali lyp një trajtim shumë atë madhë, sepse vitamina duhet këtë kujdes shumë. Edhe e kanë shëshru vazhdimisht e disa smundje tjera, si që ka qenë pas një dismenim me rotavirus që shumë fështirë ka shpëtu, ka qenë intensiv që është ditë, tash për herë tre që ka paracit rotavirusi, tash për momentin e kemi zvëllu që ka qenë laktoz në intolerant në laktoz. Sa kushton tash operacioni djalit? Tash tim të folë këtë fazën të fundit? Tash të fazën, se isha javën e kalume, do të të djelen një më këthy për atjet, tash dite në Bajrami do të më shtëri atje në spital, që e kam para pa mjek, do më thënë, rrët 20.000 euro. 20.000? 20.000. A ki parët, Valmira, për të pësë kështu direkt? Jo, asë një cent. Asë një cent se ki? Asë një cent, po vetëm shprej se në kam zot, për kënd tjetër. Vetëm zot? Vetëm zot, edhe që sa ko për shembol, jëmë adaptu me shumë sene, me shumë sfida, më kanë bo ma të fort. Jo që jëmë sunë është ta prej tjetër, po më vetëm zotit i drejtona dhe bësë që për një me bënë zgjidhje. Lutë në taj vazhdimisht, nuk është dëmë kua Ramazani se kua diqka. Zdojë për shdo që është e kumë lutë, kërë kumë kuftu djalin që e kumë vertë, kumë thonë o zotë vetëm për nevojat e tina, këtheja shikimin. Edhe që shpesho zotë është ma plecu duon. Edhe pse ka vështërsi shumë. Dhe më thonë, ka përmisime të dukshme djali uj, po fatkesi është ju financiarisht i keni je pa punë, dhe më thonë, nuk të ka pru asë një punë, edhe pse je doktor shkencë dhe e mbron
këtë dije që ki edhe me diplomë dhe në Kosovë ka nevojë për doktor shkencë dhe ka pas vazhdimisht nevojë edhe duhet të ketë nevojë vazhdimisht, por fatkesisht juve hala nuk ju ka hapë një derë. Çka ke menduar me bën për operacion djalit? Ku na më drejtu? Ku të më gjet parat? Se janë goxha vlerë molle. Kam menduar herën e kaluar, kam menduar kam bën një thirrje publike, edhe tash nuk shkon çdo herë thirrje publike sepse çdo kush lyp dëshmi, lyp argument, nuk që ato mungojnë. E nuk jam po secili ti nuk mund të trokosësh ndërsa që u kjo zgjidhje. Un kam menduar që kërkoj për Elvisit, Elvis Naçit. Kam menduar. Ke menduar? Kam menduar. E kom shkru më herët për, jo për çështjen e djalit, po më sinqert, për rregullimin e çështjes, domethënë zgjidhjes së strehimit, për shkak se si një nën me një fëmijë 11 muajsh, me metë dhe anek, ne për shkak të disa çështjeve të ndryshme. Edhe vërtet është vështirë. E vështirë. Vërtet është e vështirë, nuk kam dashur të atre, jo që më vjen turp të kërkoj diçka për fëmijën tim. Absolutisht, nëse është nevojshme unë dhe shpirtin e jap. Po mo, ka një herë në 7 ditë e fundit pak sa e mblodh. Si që kjo është shpirt nisht, pak sa e mblodh. Kam me shpresat vetëm Zot. Edhe nuk e për momentin, po beson vetëm të Zot edhe nuk po gjen asnjë shpresë as të njerëz as të institucionet. Një derë du të mu gjetë, Valmira, sepse është në pyetje e djalit. Të institucionet as që mendoj, sot më thonë të vërtetën, isha edhe në një televizion që pata një intervist live, i bona thirje publike edhe presidentës, po dhe kryeministrit, që edhe për juve direkt i bëjë thirje, duhet vlot t'i hapin syt ata. T'i hapin syt dhe të shojnë që bërtet ka nevoj njëri ju nuk është e pa mund, shpëse fundi a fundit shteti jonë ka aqë të kapacitet për të regullu qështjen e disa personave, dojzat cilët nuk kanë të zgjidhur qështjen e qoftë banimit, qoftë mjekimit, opo të ishka gjonave që vërtet janë shumë të randa. Së të mos për një femën, që është më afsit kufizume, ka fëmin më afsit kufizume, ka, është e pa punë dhe gjithë shka tjetër. Nuk du me qajtë, se vërtet po më dhamë shpirti, nuk du me qajtë, se lotë e mion du me shëndru në forës për me idhonë kur ajo djallit tem. Edhe pëse pa thamë kështu, Valmira, e di që ki emocion se bot është në pytje djali, jëtë edhe gjendja juj, edhe emocionale, edhe gjitha ato që të rëthojnë ty, po nëse mund të më qëtësu për pak sekunda, sepse dojnë më të full dikush. Dojnë më të full dikush. Me gjithë se jam i emocionuar, po sa të ketë shqiptartë mirë, nuk do të alem djalin e Vatmirës që të verbohet. Fondacioni Firdeus, qymë të qast, merë për sipër me gjithë se kam emocione dhe unë si Valmira, qymë të qast, merë për sipër 20.000 eurot nga donacionet që kanë bërë shqiptarët e ndershëm dhe motër e nderuar mos u shqetëso më për këtë pikë. Sepse nga jo që dëgjova dhe nga jo që kam dëgjuar më përpara, keni kaluar një kalvar vëshirësish, ti gjithmonë ke qenë me kurajo, studimet e tuaja kanë rënë sy, në ato ti ke shkëlqyer me gjithë se ke pas një sprov, por jo vetëm ti, po kushdo nga ne kur ka një situatë vështirë, ka nevoj që të ketë për kraje. Sot do të kesh nga gjithë vlezër dhe motra shqiptar dhe 20.000 euro për djalin tëndë, tash më kanë baru, janë mbledh. Valmira, kemi ftu edhe Elvisin, edhe gjatë tërë kohës ka qenë këtu të kanë dëgju, edhe nuk të kemi të regu, për arsye se në the që i ke shkru, Elvisi e ka pa atë SMS dhe ne imi konë kontakt së bashku, që sante me ta të regu këtu për para juve dhe para këtë publiko shqiptarë, që shqiptarë dhe kanë zamën e modhe, dhe Elvisi me ekipin e ti është aty ku duhet më konë gjatë që po e dëshmonë edhe sonte edhe me prezencen edhe me donacionin që e tha dhe vetë është i krym. Operacionit djalit juj e tha edhe Elvisi me sonten
ka përfundu. Vlera e atyre mjetëve është e grumbullume, e merë përsi për fondacionin dhe djali lutimi të Zotit dhe të shqiptarët që të na u kthehet, shëndoshë mirë me pamje si kur gjithë njerëzit tjerë. Faleminderit shumë. Allahu ju shpërbleft. Amin edhe juve. Nuk e di çfarë të them, vërtet, nuk ka koment. Nuk ka koment. Ke nevojë të flasësh se ti je një heroin. Me gjithë vëshirësitë që ke, je sprovu edhe me vëshirësinë e fëmijës, po këtë radhë nuk do të lëm vetëm. Allahu ju shpërbleft, nuk di çfarë të them. Amin, gjithë bashkë. Edhe tani e lem tamam Zotin para, shpëtim, sepse legët, un kam një koncept për legun, mund ta them, të lutem? Patjetër. Legu është për shumë njerëz qëllim. Por sa po kujtojmë që një ditë kur të ikim nga kjo botë, legun nuk e marrim dot. Njerëzit e mençur nga qëllim e kthejnë mjet. Por mjet i rëndësishëm, sepse kur Valmiera apo shqiptarët ton, apo edhe ne nesër ndoshta shpëtim, mund të ndodhi një sprov që nuk e përballojmë dot, atëherë ai kthehet jo më qëllim, sepse ne nuk do e marrim botën tjetër, po ai është një mjet i rëndësishëm, sepse kryen halle dhe probleme të cilat ne mund të gëzojmë vëllezërit dhe motrat tona. Kështu që në krahasim me atë që ndjejmë ne për ty motor, ato letra që quhen 20.000 euro s'kanë mas i vlerë. Valmira, besoj e ke këtu dokumentacionin e spitalit dhe gjendjes djalit. Na do t'ja dorëzojmë pas emisionit, do t'ja dorëzojmë zyrtarëve të fondacionit që drejton Elvis Naçi, që këta mandej të merre me procedurat dhe gjona tjera që duhet më marrë. Na shpresojmë që djali yt në u kthehet, shëndoshë mirë, edhe të vije si drita që thojmë na. Inshallah, Zoti është përbleft, unë diçka do të ndaj, edhe pse e kum pa problemin tem të syve, më ballafaqu më shumë sfida njët, e nuk e kam lutë Zotin asnjëherë me ma këthy shikimin, për shkak se kam shpresu me ma shpërblyn xhenet, është e garantu me kujt Allah e ka marrë dy dashurat, e kompenzon xhenet. Amin, amin. Edhe nuk kam kërku, e kam përkushtu vetën jetën, për kurër të punat të fiju, është diçka këtë jetër. Se unë e di që akum përjetu, shfarë loj sfida shën këtë jetë, edhe kërë i kom mendu, ato me përjetu dhe fëmija jem, e fatë mirësisht të unë ka ndodhë ishka qeter që unë organin e synit nuk e kom pas rëzik kur me humë si organ, edhe pse ka humë shikimi, atë ideali ka ndodhë ishka këtë jetër. Dhe për thonë, rëzik shmëria humë pjesë organit është shkallën më atë naltë. Kështë që Allah ju shpërbleft, edhe juve, edhe shpëtimin, edhe gjithë të tjertë, për kontributin shqiptarë për shqiptartë. Nuk e di, nuk kam fjarë përtit, nështë ta kur i kom pa tjetë në përmijet televizionit, kam thonë, nuk po din qka më shprej, vërtit ku ka emocion që nuk po din qka më shprej në këto qaste. Lumë të goja. Valmira, nuk dojna me të mundu ma shumë se ki emocione dhe e ki djalin këtu, e kësha lutë regjisë me nërpru djalin, nëse pajto është, me nërpru djalin pak të përqafojmë këtu. Valmira, a tu ka hjek një pjesë e nga kesës që ma thema herët para emisionit? Po, po, vërtit, halët e kësaj dynjajën pa fund, po, kër vjen punat e shëndeti, gjithë shka tjetër balafaqohet, njëri ju e shtyn, ama kër vjen punat e shëndeti, sidomos në këto raste, vërtit, lecimi kësaj qështë është e pa përshkrushme. Edhe njerë faleminderit, Allah është përblet, nuk ka koment, mujnë Ramazan, inshallah, unë e di që veprat e tila shumë fishohen. Amin. Edhe kështu që përbesoj që edhe juve ju kanë shumë fishur maksimum. Lumë të goja, të ndigjofti madhi zotë. Amin. Valmira, faleminderit shumë që për këto fjallë, na ke emocionu thonë të edhe neve. Momentin e parë që kemi thonë Elvisit për rastin fjallë, Elvisi vetëm kështë të qenë njëftu me onë të SMS-ve që i ke ndërgu ju dhe pa hezitim, dhe më thonë nuk ka pas asë një diskutim ma gjatë përveç si një SMS dhe një putë ma dhe shqiptarëve. Që më bori për shqipje, shpëtim që ofse më lejon të lutëm. Pa tjetër. Kur tha që po duroj për shikimin se Zotit do më japi xhenetin, ashtu që ofë në otë. Mos u mërzit, sepse kjo botë do kaloj shpejt.
Valmira, ta kena plu djalin që faktikisht e ke plu ti këtu. Mashallah. Dhe kjo është djali i Valmirës, ky bukurosh, i cili... Mashallah, se do ta marrim sysh. Shpirti vogël. Ja, nuk merrem sysh kur jam unë ngat, mos u. E largojmë syshin unë. E largojmë syshin. Mashallah. Valmira, Elves, faleminderit shumë. Ishim ngrit kom sepse do ta intonojmë himnin kombëtar dhe pastaj të shkojmë në ndërprerje tek ti emisioni. Rreth flamurit të përbashkuar me një dëshire, një qëllim, të gjitha tje duke betuar, ta lidhim besën për shpëtim. Prej lufteve që i largohet, që është i lindur tra dhe ta, kush është burrë, nuk frigohet, po vdes si një dëshmor. Prej lufteve që a i largohet, që është i lindur tradhetar, kush është burrë, nuk frigohet, po vdes si një dëshmor. Alban, falenderit publikit dashur, me qëllim e kërkuam himnin kombëtar, sepse shqiptarët bashkuar po bojnë mrekulli. Apo Elvis? Falenderit shumë. Valmira, turojmë shëndet ty, djalit edhe të kej shqiptarëve tjerë. A mund të aputi pak? Bukurash. Publikit dashur ishim me Valmirën, një nonë që është e përkushtuar jashtëzakonisht për djalin, që do të dërgojnë në Turqi për operacion në pas 2-3 javë ashtë kushtimisht, dhe shpresojmë dhe lutemi në këtë Ramazan që djalit në ukthehet shëndoshë mirë, që thojmë na si drita. E ndërprejmë me një marketing dhe këthejmë pas pak me Elvisin bashkë në studio. Falenderoj shumë.